Kandidati në garë për kryetar të Partisë Demokratike Ibsen Elezi ka deklaruar se procesi për zgjedhjen e kryetarit ka shkuar pa probleme. Nga Selia Bluku edhe votoi, Elezi u shpres se skepticizmi ndaj zgjedhjeve është i madh prej të shkuarës dhe për këtë i bëri thirrje komisionerve që të tregohen të kujdesshëm. Ajo çfarë unë sot ju kam përqen në orët e mëngjesit thirrje çdo komisioneri dhe çdo drejtuesi degë është teqim imazhin e 13 qershorit, proceset kanë pas shkelje nga më të rënda në të kaluarën. Sa i përket deklaratës së Berishës se me këtë proces shqiptarët po shohin dritë shpresë për të ardhmen, Elezi theksoi se drita e së ardhmes nuk duhet të jenë individët, por demokracia. Drita e së ardhmes është demokracia në këtë vend, drita e së ardhmes është ndëshkimi çdo kujt dhe thyrja aty kodit pa ndëshkueshmërisë. Ibsen Elezi deklaroi ndër të tjera se do të njohë rezultatin, por komisionerët duhet të kujdesen për të shmangur abuzimet e mundshme.